dita ente që na bashkon, por në fakt nuk është dita, është kënga shqip që na bashkon. Jo vetëm ne, por gjithë shqiptarët, brenda dhe jashtë kufive. Po cilë të sillni të kjo këngën e bukur shqiptare? Janë artistët më të pikatur të këngës tradicionale, të këngës popullore dhe qytetare, interpretuesit më të mirë të muzikës live. Në natën e parë kemi parë Angela Peristeri, në mbrëmjen e dytë kemi parë Lulli Bakën. Natyrisht ka qenë një punë e shkëlqyer e bendit tonë në drejtimin e maestro Altin Llakajt. Ja u japim më një herë duar trokitjet djemve sa për t'i nxehur pak. Por sonte do të ecim në rrugën që kemi nisur, në rrugën e muzikës së bukur dhe të atmosferës së këngës dhe të gëzimit. Sepse kemi një tjetër big të këngës popullore. Ajo është një artist e gjithë temperament, shumë karakter, me një vokal shumë të veçantë, e pangatrueshme. Një lab e vërtet që në çdo skenë që shkel lë gjurmën e saj dhe që ka vënë vulën në majën e këngës së trevave që përfaqëson. E ftojmë më një herë në skenë, Maja! Mirë erdhe. Faleminderit. Gjithashtu do të thoja të njëjtën gjë. Faleminderit për ftesën. Shumë kënaqësi që është rikthyer kënga moj, spektakli i gjithë shqiptarëve. Unë këtë spektakl do ta quaja një podium, mbase i vetimi në televizionet shqiptare ku kënga vlerësohet dhe merr për masat që ka. Dimensione shpirtërore, por edhe historike. Prandaj është dy fish kënaqësi edhe një pjesëmarrje ime këtu. Është kënaqësi për ne dhe këto janë fjalë vërtet shumë me vend dhe shumë me vlerë. Ne të duam shumë dhe të komplimentojmë për kontributin tënd gjatë një periudhe rreth 20 vjeçare. Ne do të qëndrojmë edhe më pas sonte tek disa detajet karrierës tënde, por unë them t'ja fillojmë këngës me një herë dhe siç e ka zakon Maja, me çfarë do t'ja bëj bam në fillim të kësaj mbrëmjeje? E dini ju që bëhet bam edhe me lule? Madje kur propozojmë lule dhurojmë. Patjetër. Unë do ta filloja me shumë kënaqësi me një këngë tradicionale të vjetër shumë të bukur me lule dhe me shumë lule. Hodha një lule në ferr. Hodha një lule në ferr, Maja.
Faleminderit! Unë gjatë turneve të mia, të koncertet të mia, kam kënduar përgjithsisht këngë popullore e qytetare, kryesisht të jugut, por edhe të trevave të tjera shqiptare. Por ndonjëherë, sipas vendit, bëjmë edhe kuvendin. Kam kënduar edhe këngë të muzikës lehtë. Sonte, në repertorin e natës, kam përfshirë edhe një këngë të muzikës lehtë dhe jo pa qëllim. Bëhet fjalë për këngën Lemza, të cilin e ka kënduar artistja e madhe shqiptare Vaçe Zela. E cila mbetet një idhull për mua, për shumë këngëtar e artistë të brezitim dhe jo vetëm. Arsyeja tjetër është sepse mes mysafirëve të natës, do me thënë mes miqve të mi të ftuar, është edhe një këngëtare shumë e dashur për publikun. Është një nga interpretueset më të kompletuar dhe të shkëlqyera të skenës shqiptare që këndon me shumë mjeshtëri, si muzikën e lehtë, ashtu dhe atë popullore. Por nuk po e zbuloj tani. Maestro Llakaj, gati? Shqetësime ande prita Urajm tiri e mritim Unë as një fjallë se kisha mësuar Se mërëm takimi shame ty Por nisi lemza e dhe gua Tras të zes që një dësy Në këtë natë kaq të bukur të këngë moj, ku ti, në fakt, je duke përgatitur
natën time, po. Por sigurisht kur një mikeshe dashur si Maja të thot je ftuar tek nata ime, ti nuk e thuhet jo. Në fakt Maja është vërtet një artiste shumë e veçantë, është vërtet karakter. Veç faktit që me cilësi si aktore, mos harrojmë që ka mbaruar dhe për aktrim, i shton këngës dhe në pjesën e performancës me plastikën dhe mimikën e saj. Besoj që keni dhe diçka tjetër për të kënduar bashkë. Nuk mund ta lëmë Randa ti ka shkolla, jo? Do të këndojmë dy këngë popullore. Fillojmë një nga këngët e mia Randa. Është një këngë që mua më pëlqen shumë në fakt dhe kam pasur pjesë të live-eve të mia gjithmonë. Hall me ty e qef me ty. Atë kur kam shoqëruar dhe po sigurisht. Sa pun halli e qefi janë bashkë dhe unë Randa bashkë në këtë halle, në këtë qef e të kënaqemi të gjithë. E po bëni qefra. Oje për mua jam
më dite e natë në sy Kur të kisha nuk të doja Unë më i ke të kërkoja Hal me ty e shefe me ty Të ka më dite e natë në sy Kur të kisha nuk të doja Unë më i ke të kërkoja Unë kisha nuk të doja Unë më i ke të kërkoja Shpërndauni, okay. Unë për vete, dua edhe njerë të falenderoj ata të cilët bëjnë të mundur këtë super projekt Këngëmoj në një blok falenderimesh. Publicitet. Me një figurë kaq të bukur, me një veshje kaq të bukur, por siç e shikoni, studioja ka marrë një pamje tjetër sepse mbrapa kemi grupin e Sevasterit. Ja ku jam. Djemë të mrekullueshëm, për të cilët Maja do të na thotë dy fjalë sepse i ka ftuar dhe çfarë do të bëjmë ta. Do këndoj edhe do kërcej.
Qa mund bësh me këta bilbila? Ka qenë një rast të si, ta kemi e grupin e Sevasterit në një aktivitet kulturor dhe aty e vendosëm së bashku që do bëjmë këngën të kënduar Vale të Rapo Hekalit edhe me pata Fatin Qitakova edhe sonte do të këndojmë së bashku e do kënaqemi ne edhe ju publiku jo një dashu. Pra do të shojmë edhe duke kërcyer. Mrekulli, Maja dhe grupi Sevasterit. O që janë ata që shkojnë në zali to, që janë ata shkembeta, lëri mozika, që janë ata që shkojnë në zali, që janë ata shkembeta, lëri more, lëri mozika, o trimate rapove kalli to, Shanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika, trimate rapove kalli, shanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika, o pa i pesni ku do veno, shanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika, pa i pesni ku Ata dhe në te peleno Qanata, shkemeta, lëri mozika Ata dhe në te peleno Qanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika O pa i pesni sa vetë jana Qanata, shkemeta, lëri more, lëri Ata janë treqin të vetë Qanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika Ata janë treqin të vetë Qanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika O lidhëm besëm për atë dhe no Qanata, shkemeta, lëri more, lëri mozika Lidhi besë për atë dhe në Qanata, shkemeta Lëri more, lëri mozika Faleminderit Tani pas sa i valjeve këngët të kënduar për Rapo Hekalin, unë kam dëshirë që grupi Sevasterit kanë një këngë perlë të tyren, të na kënaqin me këngë në vitë moj e mira vitë. Grupi Sevasterit. Këtu shko në dita me ditë vitë moj. Me një qora pe në grytë vitë moj. Vitë moj e mira vitë qinde moj.
grupin Sevastei të iki pa kënduar së bashku me mua këngën Tundu, Bejke, Bardhë, Tundu. O duke tundur zbret nga zan, me shami lidhur të ban. Tundu moj bejke bardhë tundu, natën me hënë në tund, bejke bardhë e bore mali, pije moj ila e qiqo banit. Si më shikoni popullore edhe si burre edhe si grua. Kështu që kam përsëri një këngë patriotike me këngën Çunise nga Drashovica të Selam Labit. Maja! Faleminderit. Thank you.
Maja, me këtë grup këngësh kaq të bukura. Ne tani të dyja do të shkojmë të qetësohemi sepse ka ardhur momenti të bëjmë disa falënderime për miq tan special. Për ata të cilët mundsojnë këngë moj. Publicitet. Faleminderit Jeneta Ylli, faleminderit zemër. Oh,
bardhë Deshëm të topoj mamash O pustanë Ama në trëmda file Ama në gushë bardhë Deshëm të topoj mamash O pustanë bandit këngëmoj, këtëre instrumentizje të shkëlqyer që janë artist në skenë e zotërinë në jetë. Dhe kam edhe një falendrim të veçantë për mes vlonjatëve të mi, që ndihem jo vetëm e privilegjuar, por edhe pak e përkëdherur mes Altinit, mes Erit e të gjithëve që jemi këtu. Faleminderit Shuna, faleminderit Lenci. Të mrekulluaj shumë banda jonë, kurse unë erdha këtu në qëndër të skenës bashkë me ty, sepse është momenti të ftojmë këtu në skenë një tjetër mysafir. Pa diskutim, me shumë kënaqësi, porta e spektaklit Këngëmoj është e hapur për shumë miq, po aq më tepër për artist që bëjnë vend vetes në çdo shoqëri, në çdo skenë e në çdo tryezë. Dhe ai që do të ftojmë tani në fakt, është një përmetar nga ata të butët. Si gjithë përmetarët, po vesh kësaj, ai është një artist i jashtë zakonshëm, që kudo e duan edhe e duar trokasin. Është e vërtet, përveç saj ka dhe një vokal, ka dife, një zëtë ëmbël, shumë nga kolegët tanë kanë bërë shumë duete me të, besoj që edhe ti ke kënduar në njerë me të. Natyrisht në shumë koncerte, aktivitete që kemi pasur deri më tani. E prezentojmë të dyja me shumë kënaqësi, ftojmë Vaska Curi! Mirëmbrëma, Maja. Vaska, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Duat më thuash një dy fjalë për Majën tonë. Për Majën është kënaqësi që e kam këtu përpara dhe që më ftoi mua për ta nderuar për spektaklin e saj. Dhe jam i nderuar. Po si e ke njohur? Ke ndonjë ndodhime të? E, Majën. Ti mos i tregot gjithë apo ato më të mirat. Kur dy kolegë këndojnë bashkë, nuk ka gjë më të bukur. Unë dua t'ju lë në duetin tuaj, le t'i shijojmë, Vask Curi dhe Maja. Thank you.
syne, syne. Përshëndesnim miqtan. Secili prej nesh ka patur disa idhur në fëmijëri, aq më tepër kur fëmijëria të përshkron një pasion si puna e këngës, pra të kënduarit. Ti ke ndonjë model ose një idhull tënd kur ke qenë më e re, më e vogël? Pa diskutim, kam një div të këngës vlonjate, Kleopatra Skaqo Dokle. Kënaqësi që të kemi në skenën tonë, pas kaq vitesh, në fakt ndoshta është hera e parë që unë të shoh. Respekt dhe nderim për punën tënde dhe për këngët tua të mrekullueshme që ne i dëgjojmë vazhdimisht. Kënaqësi dhe për mua që jam këtu në mes jush. Edhe për të parë të shoh këtu në skenë. Faleminderit. Dhe jesi ju. Faleminderit. Kleopatra është një artiste e shkëlqyer e këngës qytetare vlonjate. Pak artist janë të rallë, mendoj, ata që kanë një karrierë të dyfisht, si ajo e Kleopatrës. Po kështu e kemi ne vlonjatët, i bëjmë të gjitha. Ashtu është, më se vërtet. Unë do doja në fakt ta evidentoja pak këtë moment. Zhvendosja në qytetin e Kuksit bëri që cilësit dhe stili Kleopatrës të kompletohet edhe më shumë me këngën kuksianë. Kështu që e ku ka më bukur dy vlonjate që këndojnë këngë veriu. Ti ndjekim Kleopatra Dokle dhe Maja. Faleminderit. Kënaqësi edhe për mua të gëzojmë gjithë veriun e gjithë shqiptarë kudo që kemi. Ne dy vlonjatet me veri do ta ndezim. Do ta ndezim që të shkemë të.
kollaj. Dorim. Do këndojmë edhe ca. Do kthehemi në Vlorë te këngët e tua. Dakord? Shumë dakord. Me shumë kënaqësi biles, me zor e pres. Ti Blonjate. Kleopatra. Faleminderit. U bë ikë janë nga veri u prap. Ti Blonjate. Doklen, ishte shumë knajsi që të të kishim në Tiranën tonë sot. Shumë faleminderit, knajsia është edhe imja dhe me këtë rast, ju falenderoj dhe për ftesën që më keni bërë, po mos më haroni. Asnjëherë.
Kleopatra Dokle. Ndërkohë presim yllin e kësaj mbrëmjeje dhe ajo është Maja. Ora më sush. A sushet sa fare. Edhe pak minuta në ndajnë nga fundi kësaj mbrëmjeje të mrekullueshme që kemi kaluar me ty Maja. Po ndua të di se cila është kënga që do të mbylli këtë mbrëmje. Kënga më optimiste, Shqipëri që s'ke pleqëri. A ku ka më bukur se sa të mbyllet kështu? Le të ndjekim edhe një herë Majën. Elusine, elusin ti, Shqipërin që s'ke pleqëni. Elusine, elusin ti, Shqipërin që s'ke pleqëni. Shnin të je kam flat Djem të nuset më gërgasi Tonë se piske me u flakur ohe Ani flokët se mi janë zbar En qep bajli për ekspensioni Pleshëri e batalar Po here kam tru zakoni ohe Dite diki por si lumi Por ne jemi koske Gjumi, për gjithë shka që ndodhë në dot Elusine, elusiti Shqipërin që s'ke pleqëni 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 Aty, si shkoi? Mirë? Shkoi shumë mirë, madje kjo kënga e fundit më çoi edhe mua në vite dikur kur do plakem do jem një nga ato zonjat që do pranoj as fleqëri, as gjë. Po, plake për ty, nuk ka një duar trokitë të madhe për Majën. Faleminderit. Dhe këtu është mbyllur dhe nata e tretë e spektaklit Këngë Moj, duke ju uruar natën e mirë dhe mirupafshim të njëjtë në ardhshme në një tjetër natë me një tjetër personazh me gjithë miqtë e tij. Ju presim në Vision Plus, javën e ardhshme, në orën 21. Natën e mirë!